Në fletën e votimit, kras emri të koalicionit bashk fitojmë duhet të pasqyrojt edhe emri i drejtuesit të saj, por kjo emër nuk do tjetë sa liberisha, por i lirmeta. Kështu ka vendosur Komisioni Ankesave dhe Sankcioneve i cili mori në shqyrtim ankesën e Partisë Demokratike të drejtuar nga Enkelida Libeaj, se votuesit më 14 maj duhet të, të njen edhe me emrin e ati që e drejton këtë alansë zgjedhore. Kas me shumit zvotësh vendosi. Pranimin e pjesëm të kërkesës së partizë demokratike sa i takon pasqyrimit të emri të kryetarve të partive u dhejqësit koalicioneve bashkëfitojmë dhe alance liberale djath në fletën e votimit. Vendim të cilin burime për Euro News bëjnë me dje se do të ankimojt në kolegjë zgjedhor nga përfaqësuesit e koalicionit bashk, Grupimi e Nkelejta Libeajt kërkoj që kra emri të koalicionit bashk fitojmë të vendoset Ilir Meta si drejtuesi saj. Por partia e Iliris me një shkres zyrtare drejtuar Komisioni Qëndror të Zgjedjeve kërkoj që si drejtues të njët Sali Berisha në cilësine deputetit. Në bërënësit shkresës keni gjdo specifikim të vullnetit të dhën nga përfajsu e koalicionit për deputetin Sali Berisha i cili Me marveshje të bërë të koalicionit, duam që të rezultojnë në fletën e votimit në numri një të saj si pas shorti të bërë ditë në parë. Kërkes të cilën ka se rëzoj. Rëzimin e kërkes koalicionit bashk fitojnë për vendosin e emri deputeti Saliberisha në fletën e votimit si drejtu si koalicionit bashk fitojnë. Pas si Saliberisha nuk rezultoni atashuar mes një prej forcave politike për bërëse të këti koalicioni, partia e lirisë, Partia Demokrisiane e Nardë Ndokos dhe PPD njëja Evangel Dules. Ka së rëzoj gjithashtu kërkesën e partiz demokratike për të pasqyruar edhe inicialet e partive për bërse të këti koalicioni në fletën e votimit.